me lajket janë krijesa të Allahut subhanahu wa ta'ala, të cilat Allahu i krijoi prej drite. Dhe tha sallallahu alaihi wasallam, khuliqatil malaikatu min nur, janë kriju me lajket prej kujt? Prej dritës. Me lajket janë krijesa të krijuara prej dritës. I bëjnë Allahu subhanahu wa ta'ala ibadet dhe vazhdimisht, dhe nuk i bëjnë gjunahe asnjëherë, dhe kanë një jetë dhe kanë cilësi të veçanta me cilat dallohen prej krijesave tjera. Si i besojmë me lajket? A besimin me lajket është kusht i imanit, dhe çdo musliman e ka obligim me i besu me lajket. Nëse nuk i beson me lajket, a beson Allahun, beson pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, beson ditën e gjykimit, veç me lajket i duken gjërat pa kuptimta, nuk beson ekzistimin e melajkeve, ai njeri nuk llogaritet musliman. Pse? Se besimi në melajket është kusht i imanit. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. E ka besu pejgamberi Allahut atë që i ka zbrit prej Allahut, e kanë besu edhe muslimant. Këte e kanë besu edhe gjithë muslimant. Kullun amana billahi, gjithë e kanë besu Allahun, wa malaikatihi, dhe melaiket e tij, wa kutubihi wa rusulihi, dhe librat dhe pejgambert Allahut. Besimin me melaiket është kusht i imanit. Si besojmë ne melaiket? A çka do të thot besimin me melaiket? Si besojmë ne melaiket? As pari ne besojmë bindshëm, pa kurrë dyshimi, që melaiket ekzistojnë. A besojmë pa kurrë dyshimi që melajket ekzistojnë. Pastaj, ato melajke që janë përmend në formë përgjithshme, a ne i besojmë në formë përgjithshme. Ato melajke që janë përmend me emra në argumentet Kuranit dhe të Sunetit, ne i besojmë edhe në formë të hollësishme, ashtu si kanë ardhur. A për shumë melek, dim vetëm që ekzistojnë, po për disa melek dim edhe emrat edhe detyrat e tyre e kështu me radhë. Disa i besojmë në formë përgjithshme, e disa i besojmë në formë të hollësishme, e pastaj besojmë edhe gjitha detyrat e tyre që janë përmend në Kur'an edhe në Sunet. A kur janë kriju melajket? Në lidhje me krijimin e melajkeve, ne nuk e dim kur janë kriju. Po atë që e dim ne është se melajket janë kriju para njerëzve. A kush është kriju më herët? Melajket apo njerëzit? A më herët kanë qenë krijuara melajket. E pastaj më vonë Allahu i ka kriju njerëzit. Dhe tha Allahu subhanahu wa taala: "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." Kur Allahu ju tha melajkeve: unë po e krijoj një halife në tokë. Allah ju tha melajkeve që do ta krijon Ademin alayhis salam. Nënkupton që melajket kanë qenë krijuara para se të krijohet Ademi alayhis salam. Sa është numri i melajkeve? A sa është numri i pejgamberve? A ka në argumente. Sa është numri i librave të shpallur? Ka në argumente. Sa është numri i melajkeve? Sa janë melajket? Thot Allahu azza wa jall: "Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu." Nuk e din numrin e ushtrisë Allahut përveç Allahu. A sa janë melajket? Këtë nuk e din askush. Kush e din? Vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Po atë që e dim ne është se melajket janë shumë. Sa janë melajket? Ato që kanë në argumente tregojnë se melajket janë shumë. Dhe do të përmendim vetëm dy hadithe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të cilët tregojnë numrin e madh të melajkeve. Tha sallallahu alaihi wasallam, kur u ngrit me Xhibrilin alayhis salam, kur e bani Mi'rajin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e pa Beitul Ma'murin, dhe e pa vendin ku me lajket i bëjnë ibadet Allahut, si kur qabja e cila është në tokë, ajo është në qilë për me lajket. Atëherë pyti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha Gjibrili alaihi salam, këtu për çdo ditë, hynë nga 70.000 melek dhe ma nuk thehen mbrapa. Për çdo ditë hynë 70.000, sot 70.000, nesër 70.000, për çdo ditë. Dhe ma ata nuk thehen. Sa janë me lajket? Janë shumë, numrin e tyre e din vetëm Allahu subhanu wa ta'ala. Gjithashtu tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në ditën e gjykimit do të vijë xhehenemi dhe xhehenemin do ta mbajnë me lajket. Xhehenemi i cili i ka 70.000 zinxhir. A xhehenemi është i lidhur me 70.000 zinxhir. Në çdo zinxhir janë nga 70.000 melek. 70.000 zinxhir shumëzu me 70.000 melajke. Pra ajo që tregon se melajket janë me numër të madh, ndërsa numrin e sakt të atyre e din vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Cilat janë dalimet ndërmjet melajkeve edhe njerëzve? A njerëzit edhe melajket kanë shumë dalim. Cilat janë dalimet ndërmjet tyre? Spari ajo që thamë, se me lajket janë të kryuara prej dritës, ndërsa njerëzit janë të kryuar prej dheut, prej baltës, e pastaj në jetën e tyre ka shumë dalime. Me lajket janë krijesat Allahut, të cilat nuk hajnë edhe nuk pinë. Dhe ju e dini rastin kur shkun të Ibrahimi a.s. me lekt, dhe Ibrahimi a.s. vrapoj dhe ju përgaditi ushqim dhe u aparaqiti atyre dhe tha ela ta'kulun, a nuk po hani? Po ata nuk hangrën, pse? Ishin melek, melajket nuk hajnë edhe nuk pinë, ndërsa njerëzit hajnë edhe pinë. Melajket nuk kanë gjini, ndërsa njerëzit ka meshkuj edhe ka femra. Melajket i bëjnë Allahu subhanu wa ta'ala ibadet vazhdimisht dhe nuk i bëjnë gjunahe asnjëherë. Gjithashtu, ajo që i dallon melajket është se ato nuk flejnë, nuk lodhen kurrë. Thot Allahu azza wa jall, yusabbihuna al-lejla wan-nahara la yafturun. Melajket i bëjnë tasbih Allahu subhanu wa ta'ala ditën edhe natën dhe nuk lodhen asnjëherë. Melajket nuk lodhen, ndërsa njerëzit lodhen dhe kanë nevojë për pushim dhe disa dallime tjera të cilat ekzistojnë në mesin e melajkeve dhe njerëzve. A ka mundësi të shihen melajket? A ka mundësi dikush me pa ndonjë prej melajkeve të Allahut? A melajket në formën e tyre origjinale s'ka mundësi me i pa askush, dhe në këtë umet nuk i ka pa dikush me lajket, përveç pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili e pa Gjibrilin alaihi salam me sytë e tij. Dhe pejgamberi Allahut, vula e pejgamberve, e pa Gjibrilin alaihi salam në formën e tij origjinal vetëm dy herë. Vetëm dyher e pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Gjibrilin alaihi salam. Herën e parë kur i erdhi shpallja, për herë të parë, dhe e pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Gjibrilin dhe tha Gjibrili alaihi salam, madhësia e tij ishte sa prej në tokë deri në qiell. E kishte mbulu gjithë horizontin. A u trishtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe u kthy shtëpinë e tij dhe tha zemmiluni, zemmiluni, më mbuloni, më mbuloni, derisa i zbriti ajeti tjetër dhe tha ja ejuhel muddathir, e kështu me radhë. Një herë është kjo hera kur e pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Gjibrilin, dhe hera e dytë është kur pejgamberi Allahut udhtoj Nisra dhe në Mi'raj, dhe atëherë e pa për herë dytë Gjibrilin alaihi salam. Ndërsa raste tjera nuk është pa ndonjë prej melajkeve të Allahut subhanahu wa ta'ala në formën e tij origjinal si melek. Ndërsa me laiket, me lejnë Allahut, kanë mundësi të shëndrohen edhe në formë të njeriut. Dhe kështu kanë mundësi me pa edhe njerëz. Sikur që ju paraqit Mërjemit nënës Isait alayhis salam meleku dhe e pa Mërjemi alayhis salam dhe i tha disa fjalë dhe tha unë kërkoj mbrojtje te Allahu dhe ta kujtoj Allahun ty in kunte taqia nëse ti ki frikë Allahun. Gjithashtu te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Gjibrili alaihi salam dhe pran ti ishin edhe sahabët dhe bani pyetje çka është Islami, çka është imani, çka është ihsani dhe në këtë rast Gjibrili alaihi salam ishte në formë të njeriu ku e pan edhe sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Avdesin me laiket. Ana e dim me laiket çfarë krijesa janë. I dim detyrat e tyre e kështu me radhë. Po fundi i tyre, a njerëz kanë me vdek, gjend kanë me vdek, dunjaja ka mu shkatru, çdo send ka me përfundu. Me laiket Allahut, a do të përfundojnë? Avdesin me laiket. Shumica e dietarëve të ehli sunetit thojnë se me laiket vdesin. A një ditë që do t'i vi fundi kësaj dunjaje, do t'vdes çdo kush. Në atë kohë do t'vdesin edhe me laiket dhe janë bazuar në argumentet e përgjithshme ku Allahu flet për shkatërimin e çdo gjëje. Thot Allahu azza wa jall: "Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram." Çdo send do t'i vijë fundi, do të mbetet vetëm Allahu subhanahu wa taala. Dhe në një ajet tjetër ku Allahu azza wa jall thot: ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض. Kur t'i fryhet surit, do të vdes çdo kush që është në tokë edhe që është në qiell. Kanë thënë kush është në qiell? Janë me laiket. Do të vdesin ata që janë në tokë dhe ata që janë në qiell. Illa men sha Allah, përveç atyre që don Allahu. Përveç atyre që don Allahu, këtu kanë dhënë dietarët shumë mendime. Kush janë ata që Allahu don mos vdesin? A shumica e dietarëve kanë thënë do të vdesin edhe me laiket. Ndërsa Ibn Hazmi dhe pak prej dietarëve kanë thënë me laiket nuk vdesin. Dhe ato hynë këtë ajet ku Allahu thot illa men sha Allah, përveç atyre që don Allahu. Gjithë do të vdesin përveç atyre që don Allahu, kanë thonë këtu hynë edhe me laiket. Cilat janë ato që Allahu don mos vdesin? A këtu kanë dhënë dietarët shumë mendime, 10 prej tyre i ka përmend Imam Ibn Hajar al-Asqalani, edhe pse ajo që është më afër ta themi është ajo që e ka thënë Hasan al-Basriu rahimullah, atë që Allahu e ka përjashtuar që nuk do të zhduket, atë e din vetëm Allahu. A kush nuk do të vdes, kush nuk do të shkatërrohet, këtë e din vetëm Allahu subhanahu wa taala dhe për këtë nuk ka ndonjë argument qartë prej Kuranit edhe Sunetit. Çfarë dobi e ka me i besu me laiket? A disa prej tyre i ka përmend Sheikh Ibn Uthaymeen rahimullah dhe ka thënë me besimin me laike ti e kupton madhërinë e Allahut subhanahu wa taala. A ti kur e din që një melek është sa prin tokë deri në qiell. Ti kur e din se si janë melajket Allahut subhanahu wa taala, ty të shtohet imani në atë i cili i ka kriju melajket. Dhe të shtohet imani në Allahun subhanahu wa taala. Gjithashtu, prej dobive është se ti e din se melajket vazhdimisht janë me ty, të ruajnë edhe të mbrojnë. Po gjithashtu edhe i regjistrojnë veprat tua. Ase me laiket që janë me ty janë 4, 2 janë që janë në krahun e djathtë edhe në të majtë dhe i regjistrojnë punët e njeriu. Dhe 2 janë që Allahu ju përmendin Kur'an dhe tha lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi. Ata kanë me laike përpara dhe mbrapa. Një melek e ki në krahun e djathtë dhe një në krahun e majt. Gjithashtu, një melek është para teje dhe një është mbrapa teje. këtë dy që është një parë edhe mbrapa, këto kujdesen dhe e ruajnë dhe e mbrojnë njeriu. Siç ka thënë Abdullah ibn Abasi, e mbrojnë njeriu derisa të vjen kaderi për ndonjë çështje. Kur vjen kaderi, ato largohen dhe realizohet ajo që e ka caktuar Allahu. Përndryshe, ato e mbrojnë njeriu. Gjithashtu, ti e din që dy melek i ki që i regjistrojnë veprat e tua. Llogarit që i ki dy kamera me veti. Me qenë njeriu me dy kamera kaq shkon në krahun e djathtë edhe në të majtë. Dy kamera i ngjizojnë vazhdimisht. Si do të kishte qenë puna e njerëzve? Do të kishte dalluar shumë. Po në shumë raste njeriu mashtrohet se tash nuk e sheh askush. A e tash nuk më dëgjon askush e kështu më radhë. Dhe ato kamerat pasi t'i ngjizojnë mi marrë dhe mi jau tregu kujt, dikujt prej familjes apo dikujt prej shokve e kështu më radhë. Do të ndryshonte edhe gjendja jonë. Me besu me lajket si duhet, ndryshon edhe gjendja e shumë muslimanve. Gjithashtu ka thonë Sheikh Ibn Utheimini, prej dobive është se njeriut i shtohet dashuria ndaj me lajkeve, ndaj këtyre krijesave të Allahut, duke ditë që ato vazhdimisht i bajnë ibadet Allahut subhanu e ta'ala. Dhe sa ma musliman i mirë që është dikush, ne e dojmë ma shumë. Sa ma shumë ibadet që banë aj, neve nashtohet dashuria ndaj ti, kështu që nashtohet dashuria edhe ndaj me lajkeve të Allahut subhanahu e ta'ala.